E pa zakont, ajo që ka ndodhur në Sarandë. Policët e bashkisë rrihen me shpulla nga majmuni. Ylli Manjani bën reagimin e pikë. Një ngjarje pa zakont ka ndodhur ditën e sotme në Sarandë. Policët bashkiak shkuan që të kapnin një majmun të dal nga kafazi një subjekti privat në zonë, por në tentative sipër ata janë rrahur me shpulla nga kafsha, duke pësuar edhe dëmtime në fytyrë. Gjithçka ka ndodhur brenda pak minutash dhe ndërhyrjes të zotit të majmunit, situata është marrë nën kontroll. Lidhur me këtë situatë të pazakont ka reaguar avokati Ylli Manjani, i cili ka bërë një reagim ironik. Allah, Allah, tani e kuptova përse po ja marrin turistët Greqisë, shkruan Manjani.